me problemet, me defektet e nefseve tona, dhe shohim të tjerët dhe kërkojmë që të ndryshojë gjendja e muslimanëve për shembull në Fier, të ndryshojë gjendja e muslimanëve në Shqipëri. Dhe akoma më gjerë të ndryshojë gjendja e muslimanëve në botë. Ndërkohë që nuk merremi vetë me nefset tona. Nuk ndryshon gjendja kështu. Mënyra më e mirë për ndryshimin e gjendjes muslimanëve është që secili për nesh të ndryshojë gjendjen e tij. Unë si hoxh, për shembull, duhet të ndryshoj gjendjen time. Të punoj me problemet e nefsit tim, me tmetat e nefsit tim, të kërkoj llogarinë e nefsit tim, ta qortoj nefsin tim dhe të përpiqem që të arrij atë që quhet an-nafsul mutma'inna. Nefsi i qetë. Edhe do të thas pak më vonë se ç'është nefsi i qetë. Po kështu, tregtari musliman, muslimani tregtar, muslimani mjek, muslimani inxhinier, muslimani punëtor, muslimani ustad, të gjithë duhet të punojnë që të rregullojnë nefset e tyre. Në mënyrë që të arrijmë të krijojmë një xhamat solid. Një xhamat që nuk punon për kënaqjet e dëshirave vetjake, për ngopjen e tekave dhe dëshirave. Një xhamat që di t'i vej kufirin nefsit dhe dëshirave vetjake kur cënohen rregullat e fesë, kur cënohet kompaktësia e xhamatit. Një xhamat që di t'i jap përparësi asaj që pëlqen Allahu dhe i dërguari i tij ndaj asaj që e don nefsi. Dhe çfarë është adhurimi? Ta shpjegojmë tamam me fjalë. Adhurimi do të thotë që ta adhurosh Zotin dhe mos adhurosh nefsin, mos adhurosh dëshirat vetjake. Dhe rregullat dhe ligjet e fesë, të cilat përbëjnë një farë kufizimi për njeriu, çfarë janë? Këto rregulla bëjnë që njeriu, domethënë Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala kur flet për sunimin e shariatit, thotë kështu. Rregullat e fesë bëjnë që njeriu, duke respektuar këto rregulla, të adhurojë Zotin. Kundërshton nefsin dhe adhuron Zotin. E prandaj Zoti nuk na ka lënë vetën që caktojmë rregullat e fesë, dhe as damin, dobin, normat ligjore kështu me radhë, sepse njeriu do i caktonte sipas dëshirave vetveta, do i caktonte përplotësimin e dëshirave vetveta. Por Allahu i ka caktuar vetë ato. Dhe na ka urdhëruar neve që të bindemi, të dorëzohemi. Shpesh herë ndodh që një normë ligjore të bie ndesh me një dëshirë të ligë që mund ketë njeriu në nefsin e tij. Por çfarë duhet bëjë në këtë moment? Duhet ta mposhtë të dëshirë të ligë dhe të bindet Allahut. Ky është adhurimi ndërtruar Zotit. Synimi i ibadeteve, namazi, agjërimi, kështu është që njeriu të adhurojë Zotin. Domethënë, zbatoj këtë gjëra si adhurim ndaj Zotit. Se nuk është qëllimi i ibadeteve dhe adhurimeve që ato t'i adhurojmë vetvete. Prandaj për shembull, nëse njeriu kushton shumë rëndësi paraqitjes dhe formës së ibadeteve, duke anashkaluar thelbin dhe shpirtin e ibadetit, ky njeri nuk e ka kap, nuk e ka arritur synimin e shariatit, me vendosjen e ritualeve fetare, riteve fetare dhe normave ligjore. Ritet fetare janë vendosur nga Allahu i lartësuar me qëllim që ne bëhemi robër ndaj Zotit. Ne të shprehim robëri Zotit, të adhurojmë Zotin, të nështrohemi Zotit, të përulim Allahut, të shprehim dashuri Zotit, të shprehim për të kulminacionin e dashurisë, njëherësh me kulminacionin e përuljes dhe nështrimin ndaj Tij subhanahu wa taala. Ky është adhurimi. Pra, kundërshtimi i nefsit bën që njeriu të adhurojë Zotin. Nëse njeriu nuk e kundërshton nefsin, shkon mbas dëshirave vetjake. Dhe kërkon për shembull që punët e fesë, rregullat e fesë shkojnë mbas dëshirave vetjake. Mos i prishet asnjë qejf, asnjë dëshirë. Mos i vëj asnjë frerë trillave dhe dëshirave vetjake. Çfarë ndodh me këtë njeri? Ky nuk është adhuruesi i Zotit. Ky është adhuruesi i nefsit vet. Afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa? Allahu thot në Kur'an, a e ke parë atë që si hyni të vet ka shndërruar nefsin e tij? Domethënë si ta adhuruar të vet ka bërë nefsin e tij? A mundet që njeriu të hyjnizoj egon dhe dëshirën e vet? Po, mundet. Kur njeriu ndjek epshin dëshirën e vet dhe përpiqet të plotësojë gjithçka, çdo dëshirë të nefsit pa marrë parasysh se a e kënaq Zotin apo jo? Sa është përputhje me fenë e Zotit apo jo? Sa e pëlqen Zoti atë veprim apo jo? Ky njeri adhuron nefsin e vet
dhe nuk adhuron Zotin subhanahu wa taala. Ndaj vëllezër, përmirësimi i nefsit është shumë i rëndësishëm, sepse pa përmirësimin e nefsit, njeriu nuk shlirohet nga kjo lloj robërie. Robëria ndaj nefsit dhe robëria ndaj nefsit një herë është dhe robëri ndaj shejtanit mallkuar. Allahu i lartësuar në ajetet që përmenda pak më parë, fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Në këto ajete Allahu i lartësuar ka treguar se Allahu e fton njeriu që të frenojë nefsin, të mposh dëshirat e liga, të ketë frikë Zotin, në mënyrë që të shkojnë në xhenet. Ndërsa shejtani e nxit nefsin që të shkojë mbas dëshirave vetjake, të mos u vëj frerë tekave dhe trilleve të nefsit. Nëse njeriu përgjigjet shejtanit, shkon zjarr në xhehenem, Zoti na ruaj prej tij. Prandaj faktikisht njeriu është mes këtyre dy thirrjeve. Thirrjes së Zotit për të mposhtur nefsin dhe thirrjes dhe nxitjes apo tundimit të shejtanit për të shkuar pas dëshirave vetjake. Allahu i lartësuar na ka shpallur librin që na bën thirrje. Na ka dhënë mendjen dhe arsyeja gjithmonë, domethënë nëse njeriu mendon, bën që t'i vej kufi dëshira vetjake. Zoti ka vënë një melek për çdo njeri që e nxit për hajër, e nxit për mirë. Nga ana tjetër, shejtani e nxit për keq. Dhe kështu realizohet ajo që quhet sprovimi. Allahu na ka vënë provë. Na solli në këtë botë dhe na ka vënë provë. Nëse njeriu do t'i përgjigjet thirrjes së Zotit, do të zhvillojë prirjet e mira dhe do të mposh dëshirat vetjake, dëshirat e këqija, ky njeri ka përshpëtuar. Dhe e kundërta në qoftë se nefsi e merr përpara, nëse nefsi ngadhnjen mbi të, bëhet skllav robi i nefsit të tij, i egos së tij, ky njeri do shkatrohet. Zoti na ruaj. Nefsi ndahet në 3 lloje. Kemi nefs mutmainna, nefs lawama dhe nefs ammara bisu. Nefsi i qetë, nefsi qortues ose vetë qortues dhe nefsi i keq. Nefsi i prirur për keq që nxit vetëm për keq. A janë këto 3 nefse gjithsej tek çdo njeriu, çdo njeri, apo është një nefs i cili ka atribute të ndryshme, ka natyra të ndryshme? Disa dietar thonë që është vetëm një nefs, po ky nefs ka natyra dhe karaktere të ndryshme. Ka nefs që është i qetë, ka nefs që është vetë qortues, që bën autokritik, që kritikon vetveten, dhe ka nefs që është i prirur për keq, që nxit vetëm për keq. Pra, domethënë, këto janë veti të nefsit. Nefsi është një, por ka veti të ndryshme. Disa dietarë thonë që janë 3 lloje nefsi, dhe njeriu ka 3 nefse në fjalë. Po në fakt, e vërteta është që është një nefs dhe ky nefs pastaj mund të ketë natyra ose veti të ndryshme. Mundet që të fitoj vetinë e qetësisë, ose mundet që të ketë vetinë e qortueshmërisë që qorton vetveten, dhe mundet që të ketë vetinë e nxitjes për keq, e marrë bisu. Le të flasim fillimisht për nefsin që është i qetë. Kush është nefsi i qetë?
Nefsi i qetë është nefsi që ndjen qetësi kur përmendet Allahu subhanahu wa ta'ala. Është nefsi që mallëngjehet për të takuar me Zotin, që familiarizohet me afërsinë tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Ky është nefsi i qetë. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala thot, nefsi i qetë është nefsi që beson. Ata dhe thot nefsi i qetë është nefsi që ndjen prehje dhe qetësi tek ajo që ka premtuar Zoti subhanahu wa ta'ala. Nefsi i qetë është një nefs që ndjen qetësi tek ajo që ka thënë Zoti dhe i dërguari i Allahut në lidhje me emrat dhe cilësitë e Zotit. Dhe i pranon gjitha emrat dhe cilësitë e Zotit, të cilat përmenden në Kur'an dhe Sunetin e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Është nefsi që i pranon të gjitha lajmet e Kur'anit dhe Sunetit në lidhje me shpirtin, me jetën e varrit, shenjat e kiametin, gjithçka që ka për të ndodhur në botën tjetër, gjithçka që është, domethënë, që përmend në Kur'an dhe në Sunet në lidhje me xhenetin dhe zjarrin e xhenemit. Nefsi i qetë është nefsi që i dorëzohet taktimit të Zotit, që ndihet e qetë kur vjen diçka e cila padyshim ndodh me taktimin e Allahut subhanahu wa ta'ala, që nuk shqetësohet, nuk e humb durimin, nuk shfaq panik kur ndodh diçka, ndodh një fatkeqësi e kështu me radhë, që nuk pikëllohet kur nuk arrin diçka dhe nuk gëzohet kur arrin ndonjë kënaqësi të kësaj bote, por nëse humb apo nuk arrin diçka për kësaj bote, bën durim. E në qoftë se arrin ndonjë të mirë të kësaj bote, ndonjë kënaqësi të kësaj bote, e di që kjo është një gjë kalimtare dhe nuk jep në gëzim, kush e di, sepse ky njeri kërkon të mirat që Allahu i lartësuar ka përgatitur për besimtarët në botën tjetër. Nefsi i qetë është i vetëdijshëm se gjithçka ndodh me caktimin e Zotit, nëse i ndodh ndonjë fatkeqësi ka ndodhur me caktimin e Zotit. Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah, wa man yu'min billahi yahdi qalbah. Allahu i lartësuar thot, çdo fatkeqësi që ndodh me lejen e Allahut. Dhe kush i beson Allahut, Allahu ja udhëzon zemrën. Kanë thënë dietarët se ky ajet flet për njëri i cili e di që ajo që ndodh me caktimin e Allahut, e prandaj kënaqet dhe i dorëzohet Allahut subhanahu wa ta'ala. Huwa al-'abdu tusibuhu al-musiba fa ya'lam annaha min 'indillah fa yarda wa yusallim. Nefsi i qetë vëllezër nuk e kundërshton urdhrin e Allahut dhe urdhrin të dërguarit të Zotit për shkak të imitimit të verbër, për shkak të një ideje, të një mendimi. Nefsi i qetë është një nefs që është i pastër nga dyshimet, nga idetë e gabuara, nga bidatet, dhe gjithashtu është i pastër nga dëshirat që çojnë njeriu për të bërë gjuna, dëshirat e këqija. Domthonë i imposhtë ato dëshira, se njeriu mund të ketë ato dëshira, por ama i arrin që të imposhtë. Nefsi i qetë është një nefs që nëse bën një gjuna, kthehet tek Allahu, ndihet i shqetësuar derisa të bëjnë tobe tek Zoti, të kthehet tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe në qoftë se i lind ndonjë ide
që bie ndesh me atë që ka thënë Allahu dhe i dërguari i tij, apo i shkon nëpërmend diçka që bie ndesh me atë që ka thënë Allahu dhe i dërguari i tij, apo që bie ndesh me lajmin e Allahut të dërguarit të tij, ndihet